Që jetën teme s'e kom dert, pa marrë parasysh me çka ballafaqona, si ballafaqona, po më vjen pak keq prej fëmijëve që duna m'i lon amanete. Se fëmija mi duhen të jenë gjithmonë, edhe pse kemi bo luftë pastër drejt, ka pas humbje përballë meje, mm. edhe sipas koordinatave që i jep, une, ata tjerë të më çelin gojën. Se nëse dalmi në teren të luftimit, Keme dalë kismet, keme po, në intervistë. Keme dalë, po nuk të vjen asnjë komandant tjetër atje. Hajde nalmi pak te Gjeneral Nasim Haradinaj shpeshherë përmend tek unë në emision, konkretisht ka thonë që roli i djemve të Shqipërisë, veçanërisht të Tropojës, ka qenë i jashtëzakonshëm në luftën e Koshorës. Po, në fakt, cili ka qenë roli i Kudus Lamës? Në... Po, me ditë caktume, po Kudus Lame edhe ai e ka pas rolin e veçantë, mirëpo, në brezin kufitar edhe në veri të Shqipërisë ka qenë ma e pregaditun, ma e armatosun ushtria çlirimtare e Kosovës, njësitë që kemi qenë në brezin kufitar, se sa ushtria shqiptare. Domethonë keni pas ju ma shumë armatim? Kemi pas, jemi shku e tu pajisë me armatim, edhe pse edhe kemi ble armatim. Nuk na, nuk na i kanë dhuru armatimin, si thojnë krejt. E, për gjana tjera që i kanë keqpërdor, i din ata cilët kanë mujtë me keqpërdor. Mirëpo, mos të harrojnë se edhe 4500 hektar i kanë pas territor të minum, territor të minum të shtetit shqiptar për, gjatë, për gjatë brezit kufitar prej forcave sërbe. Aeroplani, vëzhgus, i ushtrisë sërbe, çdo ditë 10, 12 herë, ndoshta gjatë 24 orëve dhe deri në 30, 40 herë ka shkel sipërfaqen ajrore të Shqipërisë. Po të ishin konë, ashtu qysh thojnë ushtria, pse s'e rrëzun atë aeroplan, e, ato janë thojnë, Po realiteti qëndron pak ma ndryshe. Ta veç me Musën për rolin e Kudus Lamës edhe të djemve të Tropojës. Djemtë kanë dhënë, më fal, djemtë kanë dhënë një kontribut të veçantë në data po të caktume. Po e po Po në data të caktume, është data 9 prillit, po. kur është po. e, drejtimi mashtrus. Po e tha marrë, po. E, po Musë? Vazhdo. Unë nuk kam nuk kam bisedë për Kudus Lamën, unë respekt për to. A din, kështu jam i kufizum në bisedë. Pse apo? Vetë, ashtu jam i rezervum. A ke taku e gjatë luftës? E, ja, kur. S'ka shka thot. Unë veç një e di në 97 në Shqipëri e kum pa dhe është alo, me traktor, me traktor, aeroplanin tu e ngre me çu në shpi t'vet. Nga. Kush? Në Shqipëri. Shqiptar të Shqipërisë. Në të shtatën e kom pa me traktor e pyet gazetari ku pe çon, ky çohet në pistë jo të të çu. Domethonë çfarë devalvimi e gon. Unë e kum pa e ushtarin e Shqipërisë me sëgjima lidh pantollat, më thojka po ma jep njënën këpucë, thash a pi do dyjet a njënën. Unë e kum pa veten ma të rrezikum në Shqipëri se në vijë t'frontit. Unë e jam ai se e thom. Pse? Ma i Qysh e ke rrezikum. pa veten ma të rrezikum në Shqipëri Shumë se ma i në vijë t'frontit? rrezikum jam konë. Pse? Pse ka i të konë heni? Çka të kanë Pa bërë? ta edhe mas lufte, i në shku 10 vite, kerrin ku e kum parkirat, më ka dek qika hoxhës, ta vjedhke në shpi, ta vjedhke. Vike prej Bajram Currit, e prej Shqipnie, vishin ta Çka të vjedhke kanë vjedh ty makinën. konkretisht që po Na në prit prit, po unë ku e marrë 2000-ën mas lufte, më kanë jem nal, veç që kum vet, shqiptar jem konë, jem shku në Kukës. Kum thonë mirë mrama, se më zoni terri, se atëherë isha me të jarë. Po. Bura u konë dhe këtu. Isha me gru me qëto dy vajzë si lash për me luftu pra dhe. Po. E kur nisa ndoshta më thanë, më shko me kolon, po unë Po. të menu që atë dhe Po, vija. po, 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 po. Nur, e tashtu është e fatkeqësia e madhe Po. se njerëz të rrejnë. Çka të thanë ata po? Mirë mrama, 10 vetë këtë, se në të vish një, lakmon, thot, po marr diçka. Po 10 vetë, a bon më më tregu ka është rruga për me dalë në Prizren, për me dalë në Kosovë, thanë drejt e ki. Beson Zotën, kur u nisa më shku drejt e po ova këne rruga me ashkelne, se ish bura dhe këtu. Ku mësyt e poshtë i kanë dhez makinat, më kanë jek dhe në kufi. Për shka? Me ma morë makinën, a më mbra, ku më vuj dhe se e më dalë. O shumë e vërtet, e kum nem, edhe për quna në kom. Hej, mëre zot, kur rahat më së bofshin. Mas lufte. Tashti. Jem shku në Velipojë, unë po vish po foli për shqiptarët që e ka thu ti. Kongën serbisht na kishim masakru më gjenë halosin, halosin gjetë shkoj, gjysa e jetës shkoj. Ata serbisht e ke, Ku është Kosovar. Ku, ku është? Në Velipojë, në Shkodër. Po a din ti si unë kum luftu për shqiptari, që kjo Shkodra jonë për 1200 serbë që i kanë monë, për katun e komune serbin, që ja kanë maru shta. Komandanta tonë jau kanë maru shpijat, jau kanë dhonë traktorat, që 26 vite serb, ju shkon buka, halo, a çiftin tem, a sa një shen nuk e trajtojnë. Çiftin tem, njerëz ma të mirë të kombit. Gabelit ja kanë maru që i ka prej shqiptarë në fyt, ja kanë maru shpin. Gabelit i shkojnë me paketa qëta muslimon që në shojnë lesh si majmuna, shkojnë kështë i po bëjmë sevap i shojnë. Se, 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 e, e, Musa Smojlin e shumë tjerë nuk kanë Ardhmëri Mos i s'kan. Mos i janë 96% janë muslimanë. O shoge, musliman të hamamit, le bash zot mos mos më shtin si biseda se nuk jam i interesuar për më bë. Si jam tamam se unë jam musliman. Musliman nga një, unë musliman unë e di çka do më thon. Se këta menojnë se që tu i kum pa thonë Asimit, u që keja nuk o pronë private e jotja, as nuk o livadhi yti që e ke ble, po është ushtria çlirimtare e popullit që ka rrjedhë nga populli. Edhe muslimant e hamamit që janë të bo, ajo zoti është nuk o pronë private, zoti është formulë, është matematikë, është dashuri, është zoti është fuqia absolute, cila nuk preket, nuk merret, nuk zhbohet, ajo është, le këto të rrenat njerëzve. Unë po thom, me mira kish me qenë, me konë na me i hek devalvimin. O zot, veç po du me thonë, o njerëz të mi, oj Kosova jeme. A është tek me i hek këta njerëz që që e kanë keqpërdor, fëmin tem ma keqpërdor. Nuk kanë drejta me majtë ka tri puna, një punë e ka në parlament, që është tash po drejtuna me emën, komandant Kamishi, ku është unë dy nxonzat, dy fëmin i kom në, në fakultet, me ka dy, me ka dy fakulteta, komandant Kamishi i man tri puna për shembull. Qysh është e mundshme komandant Kamishi me majt tri puna, tri puna e fëmija jem nuk ka orar për me punu. Në ora 8 ka mësim, në ora 12 ka mësim, në ora 6 masdite ka mësim, në ora 7 ka mësim. Domethonë, fëmija jem që 7 vite s'ka drejt me punu, se s'mujmë. Unë mos me i bo 2000 euro në mujt. Fëmijë, unë s'kam fëmijë me shkollu. E kthehemi te te Kudus Selamu, pse thua s'kam mendime për ta? Nuk kam mendime për Kudus po, Selamu. ka qenë një ndërtues. Jo, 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 ngo një. Unë nuk marr përgjegjësi se unë kam qenë veç një snajperist, një ushtar i vërtetë. Po komandanti i përgjithshëm i UÇK-s kush ka qenë sipas teje Mus? Me letra, domethënë letra di që ka qenë.